Këngëtari i njohur shqiptar Butrin Timiri bëri që të thyen zemrat e shumë vajzave me një status të papritur në Insta Story në ditën e Shën Valentinit. Në këtë status, ai shkroi: "Gëzuar Shën Valentinin zemër." Një pjesë e fansave besojnë se ky status tregon fillimin e një romance të re për Butrindin, ndërsa disa të tjerë shohin si një provokim për të ngacmuar kuriozitetin e atyre dhe për të marrë vëmendje në rrjetet sociale. Edhe pse nuk kanë dar asnjë foto ose detaj të veçantë, ky status u bë shkak për të ngritur spekulime nëse Butrindi është në një lidhje të re romantike. Deri më tani, artisti nuk ka bërë publike asnjë marrëdhënie dhe nuk dihet nëse është në një lidhje. Edhe pse dy lidhjet e Butrindit janë zbuluar nga mediat, ai është përpjekur për të mbajtur jetën private në hije, larg nga publiku dhe media. Ndërsa me këtë veprim të fundit, Butrindi ka nxitur kuriozitetin e fansave. Megjithatë, deri në këtë moment, ai vazhdon të mbajë mister romancën e tij, duke lënë shumë pyetje të hapura dhe spekulime në mendjen e fansave.